Ju falenderojmë të gjithëve për prezencën tuaj në këtë press konferencë pas ndeshjes së dytë të play-offit Liga Europës. Shkëndija mundet nga Milani 0-1 këtu me ne trajneri i ekipit Zoti Qeti Bosmani për të folur për impresionet tim më pas i hapur edhe për mediat. Sigurisht pati edhe sonde gabimin. Që e murëm golin kur dimnimi jo i mirë i mbrojtjes. Po përgjithsi sigurisht se jam i kënaqur se i përket totrës edhe ndrimin që e bona në fund të e bona për shkak vrapimit të taj gjatë lojes. Se i përkes të lojes, më ndese prap hitëm në loj pjesën e pa pak si të rezervuar. Pjesën e më ndese e ndjerin vetë lojtari se duhet të sulmëm pak ma shumë në pjesën e kundërshtarit, ku edhe kryon disa raste që nuk arritëm të akumgo. Se nuk ka, ju falenderojmë gjithve për pranin, takojmë në tjera takime media.